Zoti Maksuti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirë se erdhe. Si paraqitet situata në Maqedoninë e Veriut sa i përket menaxhimit të kësaj situate? Po shiqoni, mund të themi që jemi në një fazë pak a shumë që kemi rënje të numrave apo të treguesve që na tregojnë që neve para një javë apo 10 ditëve e kemi pasur kulmin apo pikun më të lartë të infektuarve. Në këtë drejtim, neve si institucione duhet të ndërmarrim të gjitha hapat që më duhet, sepse dihet shumë mirë që na afrojnë apo na vinë muajt akoma më të ftohtë të dimrit. Dhe sigurisht që do kemi edhe probleme akoma më të mëdha në këtë drejtim. Ndoshta numrat mund të qenë këto që janë apo edhe të ketë zvoglime, mirë po menaxhimi me gjithë situatën do duhet të jetë më në nivel siç e kemi pasur më përpara. Në këtë drejtim, pra, ashtu siç edhe përmendët juve në parlamentim, që komiteti vlerësues ka bërë një vlerësim që kjo gjendje e krizës duhet të shtyhet apo të zgjatet deri më 31 mars. Dhe në këtë drejtim neve i kemi referuar qeverisë dhe komitetit të përgjithshëm për menaxhim me krizat, që një gjë e tillë do duhet të ndërmerret në drejtim që të kemi të lehtësuar menaxhimin me të gjitha resurset dhe menaxhimin me të gjitha aktivitetet dhe ndodhit brenda programit. Sepse në gjendje të krizës... Pa. Konkretisht, çfarë parashikon në këtë gjendje krize? Më herët ne diskutuam që merren nën administrim spitalet private, po tjera hapa çfarë parashikohen? Pra, merren nën administrim spitalet private, sepse neve ishim me një situatë ku spitalet private kërkonin një shumë maramendse deri në 15.000 euro për trajtim të një personi si garant. Dhe kjo në një farforme, jo vetëm që rrite do kisha thënë kritikat dhe mlefin e të gjithë atyre që kanë familjar të sëmur dhe që në farforme mundohen të gjenë rrugë zgjedhje apo rrugë dalje nga kjo situatë për jetën e tyre. Dhe në këtë drejtim neve si institucione, por edhe qeveria ndërmori këtë hap me drejtim që të bëjmë të mundur një shtretër më shumë, edhe pse thashë që në këtë javë të fundit neve kemi, mund të themi se kemi një balanc të mirë të shëruarve dhe atyre që infektohen. Pra, numri i shtretëve të lirë për momentin është në nivel të menaxhueshëm, do kisha thënë, që të përballemi edhe për një periudhë ndoshta 30 ditëve në këtë formë, nëse shkojnë të gjitha treguesit. Në anën tjetër, pra, sigurisht që neve na duhet edhe siguri, edhe rendë, edhe para institucioneve, dhe në këtë drejtim shpallja e gjendjes së krizës veç ka dhënë detyra shtesë për armatën dhe për policinë, me vetëm qëllim që disa nga obligimet që ishin paraprakisht të shpërndarë në për institucionet tjera, që ti marrin këto dy institucione apo këto dy struktura, me vetëm qëllim që ne dhe më letë të parandalojmë një eskalim të një situate nga kjo që jemi tani në më keqë. Do të ketë kufizimet tjera përveç këtyre që janë aktualisht? Për momentin, neve me këto kufizime që i kemi vendosur gati që 20 ditë, është treguar që kanë efekt dhe nuk mendohet për kufizime shtesë në këtë drejtim. Do të ndjekim akoma trendin se si do të shkojnë numrat. Mirë po, nëse janë në këtë formë, neve nuk presim që të kemi kufizime shtesë në këtë drejtim. Ndoshta për operator apo për bizneset të ndryshme të cilat mund të paraqiten si burime të infekcioneve të ndryshme, mund të ketë disa nga kufizimet, mirë po nuk dhe të tjenë generale për të gjithë. Faleminderit shumë, zoti Maksuti, që ishit me ne ditë të mbarë. Faleminderit shumë, miru pafshim, gjithë mirat.